Burgu i ri i Cyriut Perëndimor ka bërë një thirrje për vullnetarët që të kalojnë disa net në burg për ta testuar atë përpara se të pranoj të burgosurit aktual. Ata që zgjedhin të shërbejnë do t'a bëjnë këtë në baza vullnetare. Do të thotë nuk do të marrë pagesë ose rimbursim, megjithse do të ketë 3 vakte burgu në ditë me bazë mishi vegetarian ose halal dhe shumë paqe e qetësi. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Njerëzit do të kalojnë 4 ditë në burg. Kushdo që dëshiron të përfshihet duhet të jetojë në Zyri ose të punojë për kantonin, të jetë së paku 18 vjeç dhe të pranojë një kontroll sigurie përpara se të marrë pjesë. Koha në burg do të zgjasin nga e enjtja më 24 mars në ora 12 deri të dielën më 27 mars në ora 10. Thank you.